Mazhranca socialiste ka paracitur në kshildin politik amendamentet që ndryshojnë kodës zjedhor si pasojnë ndryshimeve kushtetuese. Në draftin e Parti Socialiste eliminohen koalicionet pra zjedhore në mënyrën se si funksionon të më tani dhe janë saktësuar në ligjin aktual. Propozimi i mazhrancës saktëson se partit pjesë një koalicioni para zjedhor kanë me një listë për bashkët deputetësh. Partia politike apo koalicioni zjedhor, që është registruar në këqizës e subjekt zjedhor për zjedhe në kuvend, depoziton në KQZ listën shumëmërore të kandidatëve të tij për çdo zonë zgjedhore jo më vonë se 50 ditë para datës së zgjedhjeve, thuhet draft. Partia Socialiste pretendon se lista e kandidatëve për deputet do tjetë të jetë 100% e hapur, por mënyra se si është propozuar tregon se listat për deputet do të jenë të mbyllura dhe renditja e kandidatëve e vendos kryetari i partisë. Formula e propozuar thotë se zgjedhsi do votojë si për partinë, ashtu edhe për kandidatin që propozohet për secilin qark të vendit kandidatët do të rendite në listë si pas preferences e kryetarit të partis, i që të regon se listat janë të mbyllura. Në momentin e numërimit të votave, fillimisht numërojnë votat për partin në mënyrë që të përsaktojt se sa mandate ka fituar ajo në qarkun përkatës. Numërimi përsakton fitorën e kandidatve në listën e përsaktuar nga kryetari partis, por nëse një kandidat që është poshtë listës fituese, merë më të për vota se një prej kandidatve që është në pjesën e pare të shpalu fituese, atëherë kuj person do të spostoj në listën fituese kandidatin të renditur të fundit në pjesën e përcaktuar me herët si fitues. Spostimi nuk prek kandidatet gra, por mundësia spostimit në bazë votash të fituara është jeshtë zakonisht e vogël, për mos të në pamundur. Në nenin që fletë për mënyrën se si përcaktojnë kandidatet fitues për deputet, shkruhet se. kandidatët me numër në votave më të lartë sa jo e hersit në gjithë në renditje, duke zëvendësuar kandidatin e fundit në renditje që do të përfitonin mandatet se si pas renditje listave të kandidatve nëse numri votave para pëlqyëse të këti të fundit është mi vogël. Në të kundërt, kandidatit zëvëndëson kandidatin e renditur me njëherë më lartë, i cili ka më pak vota para pëlqyëse se sa herë si i dalë. Si pas draftet të propozuar, pragu minimal për koalicionet 3%, po 3% propozot pragu dhe për partitja është koalicionit.